Për të shënuar 28 shtatorin, ditën e dëshmorve të ushtrisë së qlirimtare të Kosovës, komuna e Ferizajt ka organizuar një varg aktivitetesh. Drejtori i kulturës i rinisë dhe i sportit në Ferizaj Naim Ferati, duke shpalosur agjendën e aktiviteteve që janë organizuar për këtë ditë, tha se janë munduar që ky manifestim të jetë sa më madhështor, marë parasysh rëndësinë që ka kjo ditë. Me çdo 28 shtator në ora 9 mëngjes, fillon seanca solemne e kuvendit të komunës së Ferizajt, ku në këtë rast përveç asambleezve, përveç përfasuesve të qeverisë lokale, janë të ftuar edhe përfasues të organizatave të dalë nga lufta, përfasues të bashkësive fetare dhe përfasues tjerë të FSK-s, policisë dhe institucioneve tjera që veprojnë në Ferizaj. Dhe me këtë rast zhvillohet një seancë solemne ku zhvillohen edhe apo mbahen disa fjalime për të shënuar këtë ditë të rëndësishme për Ferizajn. Nga ora 9:30 tashmë është bërë traditë edhe besoj e njohur për qytetarët që nga komuna e Ferizajt, nga objekti i komunës apo nga sheshi i qytetit të Ferizajt fillohet ecja drejt homazheve tek varrezat e dëshmorëve. Nga 9:30 është nisja dhe në ora 10 është fillimi i homazheve tek varrezat e dëshmorëve ku shkohet në formë të organizuar që kjo ecje tashmë është bërë një traditë dhe e cila besoj që krijon edhe një respekt për këto ditë të rëndësishme të Ferizajt dhe të Kosovës. Drejtori Ferati njoftoi se në ditën e dëshmorëve të komunës së Ferizajt në rrugën Naim Beka do të zbulohet shtatorja e dëshmorit Sadik Bega Mortaja. Në ora 11 ne në këtë vit kemi një organizim më ndryshe se vitet tjera, për arsye se Këshilli Organizativ për ndërtimin e shtatorës së dëshmorit Sadik Bega Mortaja ka arritur që ta përfundon ndërtimin e shtatorës që të vendoset dhe shpaloset kjo shtatore e këtij dëshmori në datën 28 shtator, ku kjo aktivitet apo kjo shtatore bën shumë madhështor këtë ditë dhe këtë ngjarje, dhe nga varrezat e dëshmorëve në ora 11 do të bëhet shpalosja shtatorës dhe një herët edhe mbajtja e akademisë solemne për ditën e dëshmorëve në sheshin Sadik Bega, i cili është në pjesën e rrugës Pleshinës apo të rrethi i rrugës së Pleshinës. U bë ditur se gjatë kohës sa do të bëhet zbulimi i shtatorës së dëshmorit Sadik Bega, rruga që çon për në fshatin Pleshinë dhe ajo për në Nerudime do të jetë e bllokuar.